Ceremonia e parë për dhënien e çmimit të Oscar shënoh në vitin 1929. Origjina e emrit të saj është e diskutueshme edhe sot. Mendohet se ajo vjen nga skulptori i cili dizajnoi statujën, Sidney Skolski. U përmend për herë të parë në vitin 1934 dhe fillesën e ka nga një shaka e lidhur me markën e cigareve me të njëjtin emër. Sa kushton një trofe Oscar? Sipas Akademisë së Ndarjes së Çmimeve, një trofe i tillë do të kushtonte vetëm $1. Kush e ka refuzuar një Oscar? Gjithsej janë shënuar dy raste. George Scott, i cili fitoi çmimin për aktorin më të mirë, dhe Marlon Brando, i cili refuzoi çmimin për aktorin më të mirë në filmin The Godfather. Filmi pasdo që fitoi Oscar ishte Wings. Kush është filmi që ka fituar më shumë Oscars? Tre filmat që kanë thyer rekorde me 11 çmime secili: Ben-Hur, Titanic, Lord of the Rings, The Return of the King. Kush e ka fituar më shumë çmimin? Është pikërisht Walter Elias Disney, i cili ka fituar plot 32 çmime nga më shumë se 60 nominime.